حديثة متروبوليسي كسيرادة كندايم حديث أما كان تبيغمبر عليه الصلاة والسلام يبتروبوليسي أبو ذر صحابية رضي الله عنه كتو تروبوليسي يا يب أبو ذر por këtë porosi janë edhe për ne, atëherë, shënën të rëmëdhiju, nga Ebu Dherri radiallahu anhu, ku për nga mberja Ebu Dherri të regon, thotë, kale li Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, në një rast më tha mua, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, ittaqillaha hajthu ma kunt, wa atbi isseyjet el hasenet e të muhuha, وخالق الناس بخلق حسن رسول الله إثا أبو ذر ننيه بروسيا بار اتق الله حيث ما كنت تطيو الله كيف ريك الله كدا جتيش وأتبئ السيئة الحسنة تمحها نسأبون باسوية كيتشن من يتمير نسأبون نيتكيتشن نيجنا bërë një sevap një të mirë, e fshien, e shlyen atë gjyna që e kibo më parë. Dhe porosia e tretë, wa khaliqin nase bi khuluqin hasan dhe me njerëzit sillu një mirë. Ja vlen kjo porosi është një porosi e çmuar. Është një porosi e madhe. Ebu Dherrit radiallahu anhu, kështu i tha i dërguari Allahut. Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam dhe këto tre porosi, i dërguar i Allahut, për e i për cilë dhe neve. Porosia e parë, i tëqillaha hajthu ma kund, tutju Allahut, kudo që t'esh. Të ndëruar besimtarë dhe besimtare. Të kemi frikë Allahun azze ve gjellë, kur jemi në vetmi, kur jemi me njerëz, kur jemi me familje, kur jemi në shoqëri, ta kemi frikë Allahun azze ve gjellë, edhe kur dikush na sheh, edhe kur nuk na sheh, kur të tjerët nuk na shohin. Ta dim se kur jemi në vetmi edhe brenda katër mureve, dije se Allahu na sheh, ta kemi Allahun, kudo që t'jemi. Ti frikohemi Allahut, jo në vendin tëndë, vendin ku jeton, qytetin ku jeton, por edhe ti frikohesh Allahut kur je në një vend tjetër ku të tjerët nuk njohin. Allahut din dhe të njohë, Allahut ka krijuar. Kjo është më rëndësi. Ta merrësh këtë porosi profetike, ta ecësh se nëse i frigosh Allahut, e ke frik Allahun e lartësuar. Kjo frik të sjellë lumturinë këtë botë, dhe lumturia e ahiretit është në përfundimin e xhennetin e Allahut, Allahun e i boftë mundur. Porosia e dytë, wa atbi isseyjet el hasenet e tem hoha, të keqen, një të keqen, një gjuna, për cilë më të mirë, e fshien, e shlyen atë keqen, që do të thotë, nëse e sprovu dhe e kibonin gjuna, e sprovu e kibonin katë, pasat i gjuna të pendohet e Allah, dhe bëne një sevap, bëne një të mirë, me lejën Allahut azze ve gjellë, fshijet, shlyhet ajo. Kështu që, është rëndësishme që ne, të punojmë veprat mira, bojmë mirë, jo vetëm edhe kure bojmë një të keqe, një gjuna, ta bojmë një të mirë, por vazhdimisht të angazhohemi dhe të përpiqemi, sepse të mirat, Allahu azze ve gjellë thot, të hasenat, ju dhibne se jiat, të mirat, hasenat, të mirat, i anullojnë, i shlyen, i ulin të këqijat. Kjo është e porosia dytë. Dhe porosia tretë, dhe e fundit. Wa khaliqin nase bi khuluqin hasan. Cilemi mirë me njerëzit. Të kemi raporte, të ngrisim ura të mirësjelljes, ura të afrimit, ura të besimit dhe të imanit, ura të rahatis dhe qetsis, të ofrojmë mirësjellje ndaj të gjithve, ndaj besimtarve dhe ndaj jo besimtarve, ndaj të mirëve dhe ndaj të këqijve, me u sjell mirë, do të thotë, me i buzëqesh dikujt në fytyrë,
Me u sjell mirë do thot me e përshëndet dikënd. Me u sjell mirë do thot mos me injoru, mos me nënçmu, mos me e poshtru, mos me a thy zemrën dikujt me fjalë. Këto ishin tre porosi të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse dëshirojnë besimtarët dhe dëshirojnë ju të nderuar besimtarë dhe besimtare, të zbukuroheni dhe të mirëni këto tre porosi ashtu si që i pranoj dhe si që i mori Ebu Dherr radiallahu anhu, dhe të keni një lumëturi, dhe të keni jetë mirë, dhe të keni mëshirën, rahmetin dhe falin Allahot. I lutem Allahot me emrat e ti bukur dhe cilësiteti të larta. Na bojë të mundur, të më bojë të mundur mua dhe juve, që ta kemi friga Allahon kudo që t'jemi. Të më bojë të mundur mua dhe juve, që të bojmë vepra të mira, pun të mira. Të më bojë Allahot të mundur mu dhe juve, që ne të cilemi mirë, të busqeshmi të tjerve, dhe të kemi raporte të mira me vëllezërit tonë besimtarë, po ashtu edhe raporte me të tjerët që t'i ofrojmë dinin, fenë a Allahut, të na i marrin lakmi edhe të tjerët. Që në takimin arshëm, ulën në mbrojtjen dhe kujdesin Allahut, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.